është komplet gjuhë diskurs tjetër karshia asoj çka është në alternativë qeverise. Financa në alternativë qeverise shpërfaqet te një fond sovran, te një fond zhvillimor i cili rrin krah për krah me bankat komerciale dhe intervenon në sektor strategjik të mëdhaj, ku bankat komerciale nuk kanë potencial intervenues, me idenë që ndërtojmë industri të reja, që e zavendësojnë importin, stimulojnë eksportin dhe krijojnë vende të reja të punës. Dhe po e flas me kaq zell, sepse vetë kanë prezantuar për 8 vite. Dhe për me lexu këtu, është kogja problematike. E tash, kur i shoh këto 4 programe, nuk shoh asnjë dallim. Nuk kanë dallim program. Absolutisht asnjë dallim ideologjik nuk kanë. Çka ka? Ka histori. Dhe historia është kjo. Kemi për 20 vite një koncept neoliberal të implementuar nga LDK, PDK, AK, Nisma, i cili ka sjellë në dështim, dhe kemi një frym të djathtë të një subjekti të majtë, i cili po shpresojmë do të implementohet më pastër. Pra, pa hajdutllaçe, për cilat pretendohet që ka ndodhur. Por jo që kemi transformim të modelit ekonomik. E unë besoj që ndryshimet e mëdha në këtë shoqëri nuk vijnë pa transformim të madh të modelit ekonomik. Ju azhatën edhe fasën numër 4. Po, pra lexoni, e shihni, synjojmë një cila ekonomi e cila është rruar nga shumë smundje të tjera që e kanë përcjell deri më tani. Kjo është, si më thon, nuk ka këtu as se, as sa, as kur, as qysh, as pse, as tek, as është kështu gjuhë, narracion i cili po edhe kjo. Vetë përfundoj si mendim. Pra, fatkeqësisht subjektet të cilat po dalin të mëdha në sondazhe janë munu më pak. Kanë shpenzu më pak ko në drathim të programeve. Sepse nuk duat besoj që kanë më pak njerëz. Janë të mëdha. Ka njerëz, e përmendit Zeni më përpara, i përmendit doktorat e PDK-s. I pam doktorat e LDK-s me program, dhe tash kemi edhe doktora në vetëvendosje, të ekonomisë. Që po besoj ishin dasht me në tregu se cili është shteti i cili ndërhynë dhe e transformon komplet modelin ekonomik për të kriju vlerë dhe për të trajtu tri numra. Esencialisht. Po thoni me këto sa kam prezentuar, nuk po shohim se do të ndryshoj diçka për kur gjë nuk ndron, veç ndron emri. Shkon e lezi, vjen lumezi, aty që kam paston. Domethënë kur gjë se ndron kështu soi përket kësaj far pune. Esencialisht, tre numra duan me na tregu çu shi trajtojnë. E para, disbalancin tregtar. Një vend si Kosova me këtë disbalanc tregtar, 7-1, nuk ka mundësi me kriju vlerë në këtë ekonomi. Pra, 7 herë më shumë pare që jesim prej ekonomisë, se që fusim në ekonomi. E dyta, që është te për me rëndësi, cilët janë sektorët që e luftojnë këtë disbalanc tregtar. Pra, me çka e rrisim eksportin? A është eksportimi shërbimeve, që po shihet që ka një tendencë të mirë, e që jo të buhet a digitale, apo flasim për bujtësi, e që për mua më nuk ka kuptim. Me folë sot për bujtësi, si sektor i rëndësishëm në luftim të disbalancit tregtar nuk ka kuptim. Përveç nëse jemi specifik, që një Kosova nuk ka drejt me eksportu as një produkt i cili në vete ka diçka me origjinë shtazore. Në BE po flas. E kemi marrëdhënie të marrëveshje të tregtisë së lirë me ta. Na nuk mundim me eksportu burek me djath. Se djathi nuk na lejohet të eksportu në BE. Kërkush nuk e trajton këtë kërkun hiç, a flasim për bujqësi dhe sektor të ushqimit, industri të ushqimit. Pra, kjo është e dyta. Dhe e treta, me çfarë politika fiskale dhe sociale do të trajtosh pabarazi në këtë vend. Asnjëri nuk flet për pabarazi në program të tyre. Dhe sot, logjika e diskutimit për arsim e diskutum dhe për ekonomi nuk na e përgjigje neve çfarë shoqënie pas 4 vitesh do të jetë kjo republikë. A do të jetë e njëjtë me fytyra tjera, apo do të kemi një transformim i cili na është fol për vite e vite që do të ndodhë. Prej 200.000 vendeve të punës të PDK-s e deri